Konfindustria ka hedhur poshtë rekomandimet e Bankës Botërore. Në një njoftim të dërguar për mediat, kjo përfaqësie e industrive vendore përcakton një pjesë të rekomandimeve të Bankës Botërore në kundërshtim me njëra tjetrën, duke ju referuar mjedisit ekonomik, institucional dhe shoqëror në Shqipëri. Pikërisht duke marrë shkas nga ky fakt, Konfindustria e bën apel qeverisë që të bëjë kujdes në zbatimin e tyre në praktikë. Konfindustria vlerëson se kërkesat e njëkohshme të Bankës Botërore për rritjen e taksave nëpërmjet progresivitetit dhe uljen e shmangjes fiskale janë në kundërshtim me njëra tjetrën në thelbin e tyre, kur vjen fjala për një ekonomi që pothuajse në 50% të saj është informale dhe institucionet shtetërore janë të dobta profesionalisht dhe në kontrollin e territorit. Ndërkohë, rritja e taksave sipas Konfindustrisë do të peshonte padrejtësisht në masën e bizneseve dhe qytetarëve të ndershëm. Gjithashtu sipas deklaratës së Konfindustrisë kundërshtohet edhe rritja e taksave për të ardhurat personale, pasi vlerësohet si një goditje e drejtpërdrejtë ndaj shtresës së mesme të shoqërisë shqiptare, e cila është në krijim e sipër. Konfindustria rekomandon se duke parë ecurinë ekonomike në Shqipëri, mënyra e dur për tej kalimin e vështirësive të përkohshme në financat publike është ndërthurja e luftës kundër evazionit, rritja e bazës së tatim paguesve dhe nxitja e investimeve të vendit dhe sidomos të huajat nëpërmjet politikës së taksave të ulta. Konfindustria ndër të tjera këshillon që element progresiviteti në ekonominë shqiptare mund të zbatohen vetëm në tregjet e mbyllura me ligj dhe që si pasojë e konkurrencës së munguar të i kalojnë normën mesatare të fitimit në shkallë vendi.